është zhvilluar në Durrës një konsultim publik me grupët e interesit dhe me qytetarë në lidhje me programin kombëtar të punësimit 2021, i cili po hartohet nga qeveria. Në këtë takim ka marrë pjesë kryetari i bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako, prefekti Roland Nasto, deputet, përfaqësues institucionesh, përfaqësues të grupeve të interesit dhe qytetarë. Ndërsa kreu i grupit të punës për çështjen e punësimit Anasas Angjeli ka deklaruar se punësimi është një sfidë që do ta kapërcejë njësoj si shumë sfida të tjera gjatë tre dekadave të fundit. Është detyra jonë që me politikat tona të mund të afrojmë të rinjve që ata të nxiten për punësim në vendin tonë. Natyrisht që e thash dhe në fillim që qeveria, ashtu si kurse për të rinjt ka menduar edhe për një përputhje më të mirë, të afrimit të barazis gjinore, që është një shqetësim edhe tek ne, një shqetësim që është i dyfisht. Jo vetëm që gratë, femrat shifen me sy tjetër për të afruar në një vend pune, por shifen me një sy tjetër për të shpërblyer për të njëjtin vend pune me një burr, edhe pse mund ta bëjmë më mirë aty. Më tej, kjo dëgjes ka vijuar me bashkëbisedime me pjesëmarrësit në lidhje me çështjen e punësimit si dhe sfidat që duhen zgjidhur në vijimsi.